Ndrimi i natës po rikthehet KTH-n në terminin e zakonshëm. Nga studio e Rej sonte do ndiqni diskutimin që po e bëni të gjithë kudo. Në Nin sonte flasim për kriptovalutat me fokus të veçantë në Bitcoin, monedhën më me vlerë të momentit në këtë treg virtual. Ermal Sadiku, inxhinier, sqaron nga ana profesionale si si funksionon një kriptovalutë dhe pse u krijuan. Microsoft është që disa vjet u investu në sistemet decentralizume. Ndërsa një qëndrim më skeptik ka rshityre e profesori universitar Sejdi Recepi. Kanë të rikë vrejtje për pasojat që mund t'i kënë qytetarë. Cila është armja atyre, a duhet investuar apo jo në kriptovaluta që po e dominojnë diskursin e përditshëm, ndiqeni këtë debat me fillim në ora 21:40. Nin me Alaudin Hamitin.